Știi, tare, tăgeat e pas cam pas cât iet. Arita edhe dhëm në goj mos më mbet. Eh, një dit të mirë pa me pa kur, kur mjerimi pa munda. Derdha djersen për të tjerë, mundi kot më shkoj për herë. A në mi ku gjakun t'u ma pi, t'u ma ba të bardhën zi. E që roktar, unë me djerës të mija, të për ullëm si maca të senia, e të roj si qenin borën shi, kur ata ruanin në kula prej guri, e në gjëma prej biluri. E unë, me fëmit e mitë mjerë, edhe pa bukë thatë nga do njëherë. Hej. Kështu imbusha plot 80 vjet. Tash dheu i zi po më pret. Por para se jetë me ndrue, du me i thrit bit, me i këshilue. Ejni bi afroni pran, një amanet baba du me ulan. Kur në kurës si baba bitemi. Mos punoni për Serbi, se kësaj nuk i thoni jet, shqiptar me lind nën Serbi me vdek. Por para pushkës që të kris malit, për lirinë e bardh shqiptarit, ju mos pritni me njëherë dhe ju hudhin atë poter. Se tjetër rrugë nuk pas ka bi, ju nuk dini jeni të ri, me Serbi me u kuptue, duhet veç me luftue.